Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Do të lidhem tani live me zotin Fatos Lubonja përmes Skype-it. Sigurisht do të komentojmë së bashku situatën që mbi zotron në vend sigurisht me koronavirusin. Zoti Lubonja, përshëndetje. Së pari si jeni? Jeni mirë të gjithë? Me shëndet e keni fjalë. Me shëndet patjetër. Po, gjithë tani po. Më bëhet qefi për këtë. Besoj keni ndjekur të gjitha zhvillimet që lidhen me koronavirusin në Shqipëri. Fillimisht se më pas do t'ju pyes edhe për Italinë. Besoj që edhe prej andej keni informacione. Masat shtrënguese dita ditës po shtohen nga qeveria shqiptare për të mos përhapur më tej koronavirusin. E fundit ishte ndalimi i këmbësorëve të qarkullojnë në rrugë nga sot pas orës 18. Dhe nga nesër, nëse do të shihet dikush të qarkulloj pas këtij orari, do të gjobitet. Ende nuk e di se sa është masa administrative. Si i gjykoni këto masa? Unë mendoj që ka një disbalans midis këtyre masave shtrënguese, kërcënimeve, qobave, etjera, etjera, edhe gjuhës më njerëzore, më komunikuese, më inkurajuese që duhet ketë qeveria në këtë rast, sepse ajo është kryesorja që ndaj njerëzve për të ruajtur pra, si thuash, një ekuilibër. Nga një herë gati-gati duket sikur i erdhi dita e Tiranës që të ushtrojë një lloj pushteti të tillë ndaj njerëzve nga një herë në ekstrem, por qa është më e keqja është që nuk shof masa që shoqërojmë, si thuash, këtë shtrëngim në kuptimin e masave ekonomike, po të shikosh në gjithë botën, edhe në Itali, edhe kudo, bëhet fjalë dhe për investim para, për para që do të hidhen për të mbajtur këta njerëz në kuptimin dhe këtë ekonomi gjallë. Tek ne gati-gati bëhet fjalë për të mbajtur njerëzit gjallë, sepse ka shumë njerëz që duke humbur vendin e punës, humbasin edhe mundësinë e mbijetesës, sepse mbijetesa e tyre është e përcaktuar nga ajo çka mund të ketë fituar ditë për ditë nga pak. Në këtë aspekt, shikoj vetëm shtrëngimin dhe nuk shikoj këtë anën tjetër që më duket shumë e rëndësishme. Dhe sigurisht që kjo lën një shije të keqe, lën një shije të keqe. Sot pash një video që kishte qarkulluar një shqiptar i cili thoshte, po dalmë zotëri se ne na ken bllokuar këtu, ku di unë, në Maltëzi, nuk e di, edhe duhet jetoj aty, po si mund të jetoj unë këtu ditë, domethënë sepse është bllokuar kufiri i hyrës edhe për shqiptarët. Edhe kjo më duket absurde, nëse është e vërtetë, po video e kështu ishte. Po këto masat për të mbajtur nën kontroll gjendjen ekonomike të një vendi, zoti Lubonja, ndjes se unë nuk e mbaj mend sakt se kur u mor në Itali, po Gjermania për shembull e mori së fundmi kur pati një përhapje të madhe të koronavirusit në vend. Nuk e di kur ndodhi kjo në Itali. Pasi Italia u fut në karantinë e gjitha apo ishin marr disa masa për gjendjen ekonomike më herët? Pra në Shqipëri, kur është koha e duhur për të marrë këto edhe masat ekonomike flas? Ideja mbi zotëruese është që koha e duhur ka kaluar, pra askush nuk ka vepruar në kohën e duhur, edhe në këto vende për cilët bëjmë fjalë. Pra, kur doli për herë të parë koronavirusi në Europë, mendua se kjo është një çështje kineze, është një gjë kineze. Ndoshta u bë një paralelizëm me SARS-in, i cili nuk është se arriti në Shqipëri të hyjë. Dhe kur u gjendëm përpara situatës, shumë vetë thanë që është e vonë, sepse ai shpërthimi për shembull në Lombardi nuk është se erdhi sot me nesër, ai erdhi sepse ishin lejuar hyrje njerëzish, pra nuk ishin marrë masat e duhura, ndoshta edhe nga nevoja për optimizëm apo ku diu. Kështu që në masa pati edhe një papërgjegjshmëri nga ana e italianëve për ta vlerësuar siç duhej
situatën. Po, në qovë se flasim për përgjeshmërit italianve, duhet flasim sot për përgjeshmërit të Gjermanve, të Englezve, të Francezve. Sot në Suedi, për shembull, njerëzit shkojnë në shkolla, shkojnë pishina, nuk janë mbyllur. Pra, në Amerikë, deri dje, ishte Trumpi që thoshte nuk ka asgjë, është një virus i zakonshëm, dhe këtu debati mbi atë se sa i zakonshëm dhe sa i pazakonshëm dhe apokaliptik është ky virus, mbetet i hapur. Gjithsesi, përtej kësaj, çdo vend ka dhe burimet e veta që i ka krijuar siguri, për shembull dallimi midis Italisë dhe Gjermanisë, dihet se Gjermania ka 25.000 vende shtretër për terapi intensive, Italia kishte vetëm 5.000, por për të kthyer tek Shqipëria, unë mendoj se këtu gjithë ky shtrëngim vjen nga një frikë e madhe në rastin më të mirë, nëse nuk është ajo dëshira për sunduar njerëzit për të kontrolluar, pra nga frika e madhe sepse nuk kanë asgjë në vijim kuptimin e mundësive për ta përballuar sikur ky virus të përhapet pak a shumë siç mendohet, sipas një skenari që është skenari kinezi pari, skenari Lombardisi dyti që mendohet se mund vi pastaj të pushtoj gjithë Italinë, pastaj Francën, pastaj Gjermaninë, se Angela Merkel i thotë që do infekton 70% e popullsisë, atëherë jemi në fillim. Në këtë aspekt unë mendoj se masat që për cilat fliten janë masa shumë serioze që duhen bisetuar, duhen konsultuar me ekspertë, me specialistë, kryeministri duhet merret me këtë dhe jo me video që na çon nga Surreli, por duhet të mbledh gjithë mendjet më largpamse, më të ditura dhe të krijojë një ndjenjë uniteti. Me që e përmendët, nuk jeni dakord me mesazhet e përcjellura nga kryeministri nga banesa e tij, pra edhe ai në këto ditë ka qenë i vetë izoluar, siç ka thënë të jenë edhe të gjithë shqiptarët. Po, nuk jam dakord sepse e para punës kudo në botë, unë tani fola me një mikën time polake, po? Dhe njeriu kryesor atje janë njerëzit e shëndetësisë në Itali, kryesorët janë ata të emergjencës civile që dalin çdo ditë dhe flasin dhe japin, janë ekspertët që flasin, ndërsa kryeministrat apo pushtetarët sigurisht do dalin, por do dalin për dekretet, për masat, për njoftuar, pra dhe njëkohësisht në mënyrë sa më të kursye. Kjo është një gjë që kryeministri nuk e ka parasysh, shtoi kësaj edhe faktin se në këtë situatë ne kemi nevojë për një figurë sa më përbashkuese, që për fat keq nuk e kemi, po ndoshta mund të ishin pikërisht teknikët, njerëzit jo aq politizuar, ndërkohë që ne kemi një kryeministër që siç dihet krijon alergji me shfaqjet e tij tek një pjesë e mirë e popullsisë të paktën, tek gjysma, dhe edhe kjo është një element që e bën si thosh, ndoshta jo shumë produktiv këtë, sepse tek e fundit jepet një mesazh, jepet në formë shumë urdhërore, shumë negative në kuptimin si shtrëngim, po jo inkurajuese, dhe as më tepër jepet nga një njeri i cili, siç dihet, ka jetuar politikisht dhe mbi jetuar mbi armikun që ka krijuar ose ka pasur në krahun tjetër. Në këtë rast nuk është më vendi për të pasur një armik, po është për vendi për të bashkuar gjithë në një kohezion, në një solidaritet sa të jetë e mundshëm, dhe nuk është figura më përshtatshme Edi Rama për ta bërë këtë punë, mendoj unë. Po sjelljen e opozitës në këtë situatë si e gjykoni? Opozita nga njëherë duket sikur do të krijojë një qeveri në hije me këshillime, duhet bëj punën e vet, duhet patjetër të jetë afër njerëzve. Po mendoj se opozita vjen me sugjerime konkrete për shembull për ekonominë shqiptare, se si ajo mos shkojë në recesion, se si të ndihmohen të pamundurit e tjera si këta. Mendoj se kjo është e domosdoshme, por jo të reduktohet në retorik, pra në kuptimin që meqenëse bëhet, sepse duhet mbështet dhe mbi studime dhe mbi një realitet vërtet të prekshëm, se nuk mund bëhet fushatë elektorale në këtë situatë, mendoj unë, duhet jetë sa më të arsyeshme propozime dhe sa më të realizueshme. Do të thonë, dihet pak ajo
ajo situata kur akoma nuk është kuptuar dramaciteti dhe akoma bëhet luftë për të marrë konsensus sa më shumë nga njerëzit, por ndërkaq njerëzit nuk kanë nevojë për këtë, kanë nevojë për ndihma konkrete, reale dhe në këtë aspekt kjo ndarje shoqërisë shqiptare kështu me dy forca politike që e kanë ndërtuar mbijetesën tek lufta me njëra tjetrën nuk është produktive për mendimin tim aq shumë. E kuptoj. Zoti Lubonja, nuk e di si ka ndodhur në Itali, po mund të ma thoni juve, ju lutem, sepse mund të keni informacion më të detajuar. Flas për kohën e fillimit të përhapjes së koronavirusit, atëherë kur gjithçka ishte marr lehtë nga italianët, por edhe nga qeveria italiane, e cila nuk ishte marr masat që ka marr sot kur Italia është në karantinë. Në atë kohë testoheshin të gjithë njerëzit që kishin dyshime se kishin koronavirus apo testoheshin vetëm njerëzit që kishin simptoma të rënda? Do të thotë se do të shkojmë tek fillimi fare. Fillimi fare është, do të thotë fillimi fare vjen në dy zonat italiane, në Lodi edhe Cotonio, ku pati që quheshin ato vatrat e infeksionit, ku ka pasur disa njerëz që kanë hyrë kanë dalë nga spitali, siç mund të kemi edhe ne rastet tona në Durrës apo ky rastin në Senatorium, dhe që kanë infektuar një pjesë të njerëzve me cilët kanë kontaktuar dhe pastaj ka filluar një reakcion zinxhir. Që fillimisht u mendua se mund të përmbaj vetëm duke izoluar Lombardin, por siç doli u shpërnda shumë edhe për mua mbetet pak mister akoma ndoshta do shpjegohet se si është bërë kjo shpërndarje kaq e fuqishme në Lombardi, ndërkohë që thuhet që personi që ka ardhur nga Gjermania, ai pacienti i parë ose i dytë, ai zero, ai i famshëm. Dhe aty nuk kemi pasur një shpërthim të tillë. Pra, përsëri mbetemi përpara të panjohës. Pse këtu pati një zhvillim kaq të tillë apo janë harruar disa momente? Për sa i përket kontrolleve, që për cilat flisni ju, Italia përkundrazi konsiderohet si vendi që bëri më shumë kontrolle nga gjithë tek pjesa e infektuar ose që presupozohej se duhet ishte e infektuar për shkak të kontakteve. Bile rritjen e numrit kaq të madh të infektuarve, ata e justifikuar pikërisht me faktin se ne bëjmë më shumë kontrole se ç'bën në Gjermani, se ç'bën në Francë, se ç'bën në vende të tjera. Dhe me sa diun, dhe në Gjermani për shembull, pa simptoma nuk bëhet kontroll ai famshmi tampon. Po. Nuk bëj. Jo. Ajo që sot thuhet që sot Italia është në karantinë. Pra ne edhe në Shqipëri kemi deri tani 563 raste të testuara, nga të cilat 51 janë me koronavirus. Po nga ana tjetër thuhet që qëndroni në shtëpi sepse 80% e rasteve nuk paraqesin simptoma, pra ti mund ta kesh virusin dhe nuk e di që e ke, pra të lutem qëndron në shtëpi se mund t'ja kalosh tjetrit. Po, në një moment saktuar ti ke dalë nga shtëpia dhe mund t'ja kesh kaluar tjetrit. Dhe ky numri i të prekurve ndoshta nuk është kaq në Shqipëri. Mund të jetë më shumë se kaq. Ajo nuk diskutohet dhe tek ne shquhemi për mungesë transparencë, bile mungesë aftësie edhe për të kontrolluar dhe për t'i parë. Mund t'ju them, me që përmenda Polonin dhe fola sot, për shembull në Poloni ka 100 ca dhe kanë vdekur vetëm 3 veta gjertani, që është një gjë e krahasueshme me tonën, po të kesh parasysh edhe numrin e popullsisë, por ka një parashikim që brenda një jave do bëhen 1000. Është një parashikim që është statistikor, matematikor, kuptohet. Kështu që po mirë, edhe këtu ka një parashikim të kësaj natyre. Kryeministri ka thënë që në dy javët e ardhshme do të ketë, besohet që do të ketë një përhapje më të madhe të koronavirusit. Ndaj dhe u morën këto masat drastike përfshirë edhe ndalimin e qarkullimit të këmbësorëve. Po nga ana tjetër puna në përfasoneri e call center a vazhdon? Kjo është pyetje shumë problem. Unë e di që janë mbyllur call center, kjo është një lajm dramatik. Domthonë kam parë një lajm që kanë mbyllur call centrat ai deputeti i PD-s, Shehaj, por nuk e di janë mbyllur gjitha, nëse nuk janë mbyllur, mendoj se është shumë problem.
sepse janë bënë në publikë njerëz, sepse duhet vazhdoj puna pra, që të mos ketë rënje, mos kenë rënje bizneset, ekonomia në dërsi, vazhdon puna, por në masa të rrepta sigurie, po cila është garancia gjithsesi, o që të masa e rrepta sigurisë, domthonë të paktë minimalisht duhet krijuar distanca disa herë më të mëdha se sa që mund t'je në call center, ta shi eksaktësisht asun nuk e di sa është distanca, po duhet distanca, për shembull në Itali futen në supermarkete njerëzit me numur dhe nuk futen kështu tuf për të ruajtur distancën dhe për të ruajtur dhe distancën brenda, ashtu si kurse bile edhe në studio nuk lejohen më shumë se 2 veta, kur shkojnë në për studio televizive në distancë, edhe kur jepen konferenca për shtyp që japin këta personalitete ndryshme, jepen, shikohen gazetarët që janë në distanca, nuk janë pranë njëri tjetrit, pranë distanca. Plus që në call centra bëhet fjalë për qëndruar orë të tëra, apo dhe në fasoneri, unë mendoj këtë që kjo është kriminale. Ndoshta, në qoftë se është e vërtet ajo që thonë, sepse ju thashtë në Suedi, vazhdojnë shkojnë në përpishina, vazhdojnë shkojnë fëmijet në përshkolla, dhe ka një qasje tjetër. Është kjo dilemë, pra se mos po exagerojmë, por studimet thonë që ky grip do të vi, do të hy, por duhet shtrirë në kohë, më nuk duhet jetë me njerë në pik, në formë me një kurb shumë vertikale që zbret me njerë poshtë, por që ama kap një numër të madhë sepse blokohen spitalet. Duke ditur gjendin që kemi ne në për spitale, se sa numër shtretërish kemi ne dhe këtu s'kemi as transparencë të mamë dhe sa kemi mundësi, në Itali bëhet fjalë gjithmonë për maskat për që duhet ruajt mjekët dhe sa duhen, si duhen, apo ka shumë element veçanërisht për kontrolin për shërbimin mjekësor, pra për shërbimin, e kam fjalën për personelin mjekësor. Ajo që ka ndodhur për shembull në sanatorium që janë infektuar 6 njerëz personelit është shumë e rëndë. Ne nuk kemi shumë, kemi pak mjek, se nga ka niku për fatë keqë, kështu që duhet i ruajmë si sytë e balit ata, dhe duhet dim se sa janë këto, si thushë, shtretrit e terapis intensive, ku ke frymëmarrje artificiale e tjera ndima që nuk i kanë, dhe më në që janë për smurët e rëmë. Gjitha këto, duke se janë marrë shumë, nuk janë me prafërsi tek ne, tek ne, dhe nuk di se sa kanë marrë të paktën masa për të shkuar njerëz në shtëpi, sepse siç thuhet dhe në botë, një nga mënyrat më efikase është që i smuri edhe kur paraqit simptomat për cilat janë mjaftueshëm për të marrë atë 127-ën, ai aty duhet i vijë dikush në shtëpi, po ai që duhet i vinë në shtëpi duhet jetë një njeri i ose një grup i pajisur mirë, i mbrojtur mirë, se mos harrojmë se këta njerëz shkojnë nga shtëpia në shtëpi dhe ti mund mos kesh asgjë, i ke thritur, por të vjen ai për të pshëruar ose për të të marrë atë tamponin dhe në vend që të të marrë tamponin dhe dalësh negativ të ngjit smundjen. Pra, në këtë aspekt nuk di se sa janë të kujdesëm dhe se sa janë të përgatitur. Unë mua më dha një lajmë sot që më duke të diqëm, nuk disa e vërtetë se ku e kishin parë miqësit tani telefonatat bëhen më shpesh, që më thoshin që ne kemi vetëm 28 autoambulanca në Shqipëri. Por 28 autoambulanca do më nga këto të urgjensi që të qojë spital. Më duke të skandal. Kjo mbetet për të vërtetuar, pastaj ndoshta do duhet një komunikim me zotin Brata, kreun e urgjencës kombëtare, sa i e ka këtë informacion të detajuar lidhje me të gjithë gjendjen në ambulancave. Po duhet i dim këto, duhet i dim këto. Sa shtretër, sa autoambulanca, sa personel kemi, sa na duhet. Ndërkohë, mua sa po më erdhi një informacion, po do më duhet ta verifikoj pas pak, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka dalë me një deklaratë të fundit tani, ku thot se vetëmja rrugë për të parandaluar prapjen e koronavirusit është testimi para prak dhe izolimi. Pra, këtë testimi para prak duhet jetë i detyrueshëm. Gjë që nuk u bën fakt as nga Italia, kur nisit kishte prapje koronavirusi. Po. Edhe testimi para prak dihet se ka dhënë rezultate të jashtëzakonshme në Korenë e Jugut. Për shembull, Korea e Jugut ka
pasur një situat pak si Italia përsa i përket popullësisë e gjitha këto, por ajo ka pasur një numër shumë të vogël vdekjesh në krahasim me Italinë dhe thuhet që një nga arsyet është se ata kanë bërë 4-5 herë më shumë testime paraprake se sa Italia. Por përsëri këtu vi tek tjetra që në vendet si Gjermania të përparuar nuk e kanë aplikuar testimin paraprak në mënyrë të tillë, kaq të shtrirë, e kanë aplikuar vetëm në rastet e simptomave të qarta. Dhe po. Tani hajde gjeje këtë, por gjesa simptomat e qarta, po ndërkohë 80% e njerëzve nuk do të kenë simptoma, pra thuhet. Kështu që ndaj ngrihet ndoshta edhe ky diskutim. Zoti Luboja, keni ju një sugjerim se çfarë duhet bëhet në Shqipëri për të ndihmuar ekonomin të mos bjerë në recesion? A, kjo është një pyetje... Një milion dolarëshe? Nuk është shumë e vështirë. Unë në këtë aspekt e vetë gjithë që mund të them është kjo që kjo është një krize madhe dhe botërore që gjithë botën do të bëj të mendoj për mënyrën se si e ka ndërtuar ekonomin, se si e ka ndërtuar këtë botë. Për shembull, pash një reagim të jashtëzakonshëm në Itali, rreth dikujt që kishte reaguar duke thënë që i jepni 1 milion euro në ditë, ku diu, në muaj Ronaldos dhe vetëm 1300 një mjeku. Tani le t'ju shëroj Ronaldo, se dhe kjo ka të bëjë me atë se si dhe kemi ndërtuar ekonominë, se sa i kemi dhënë rëndësi edhe arsimimit që shumë e rëndësishme në këtë pikë, po edhe mjekësisë publike e tjera dhe se si e gjithë ekonomia duhet të riformulohet, ashtu sikur se pash një video që ma dërguan tani se si që dërgojnë video gjithandej që ishte shumë e bukur, e cila ishte një letër që na e dërgon virusi, neve të gjithëve, dhe në thotë se si e keni shkatruar këtë planet, se edhe unë vuaj, thot, edhe unë jam pjesë e juaj, thot, kam ardhur për t'ju ndihmuar, për t'ju dhënë alarmin që nuk shkohet kështu në këtë shfrytëzim të planetit, në këtë formë, kanë bërë filmime nga larë dhe kanë parë se si është pastruar Europa nga ajri, nga zmoku, nga gjitha ato produktet njerëzore tani që është bërë ky ndalimi, qarkullimit. Pra, mendoj se sugjerimi im është që edhe neve të bëhemi pjesë e një riformulimi, një reset i gjithë çka e se si e kemi ndërtuar jetën edhe ekonominë në këtë periudhë, veçanërisht ne shqiptarët që jemi katastrofë, do thoja, dhe mos harroni që tani s'kemi as mundësi për të hikur nga kufit, siç kemi bërë gjerë tani, se na e mbyllur dhe kufit. Prandaj duhet ta rimendojmë shumë më mirë, se gjerë tani shqiptarët kanë menduar që ikim edhe shpëtojmë nga kjo e keqja që i kemi ndërtuar njëri tjetrit këtu, po besoj se nuk hyj domthon për të dhënë sugjerime konkrete lidhur me çfarë bëhet në ekonomi, por pa tjetër do thoja se një ekonomi që do t'i kthehet burimeve tona, do t'i kthehet natyrës, do t'i kthehet dhe jo spekulimit, pasurimit të një pakice që pastaj e lë gjithë shumicën në varfëri. Gjitha kjo duhet të rishikuar. E drejt. Faleminderit zoti Luboja për këtë bashkëbisedim që realizuam së bashku. Bëjmë një shkëputje publicitare, rikthehemi sërish pas pak.